Për 4, mos rrej. Për 4 kemi supozuar të pestin veten, thamë. O zonjë, 4, le veten të Ore ti e ke menduar që unë kam thënë 5. Edhe Rozana kur e tha, tha 5. Po, edhe Egli, edhe 5. Rren më vesh më shtë, po për atë mos të ka hecë ty moj. Juve. Jo, jo. Për atë nuk të ka hecë ty moj. Një sekond. Jo më as një sekond as dy as tre. I pesti quhesh e vetja jote. Dhe ne presupozuam gjithë kohës kemi mendu që në finale do jenë 5. Edhe kur kam folur me Gjestin, kur e kemi përmendur, gjithmonë kemi mendu 5. Po. Apo jo? Po. Po kush e ka nxjerrë të Kjo katra na erdhi, domethënë nuk e prisnim. Këto s'janë normale vëlla, këto o janë super mashtrusa, o janë super dyftyrësha. Moj vajzë tu ka shkujt me lak. O Daja, nuk kemi qenë bashkë që ke dëgjuar ti se çka kam thënë unë. Se s'kemi qenë bashkë. O Gerta, po është thonë zgjidh katër finalistë. E që jo, zë shkam finale. O Gerta, a njësoj si me thonë unë e Gjesti, A e sheh ça trupi ka pas, ça trupi ka pas vetëm dy prajmet e fundit, sheh ça trupi ka pas, ça meriton ky? Kush? Gjesti. Hmm. E, ça meriton për finalen? Po, dy prajmet, dy prajmet ti mendon që do shkon ti dhe jo Gjesti, finale. Mirë, a ke vetëm pak hmm. men me logjiku? Po, a ishte Egli përballë Laertit? Kush është më i dobët se Laerti? Betohem edhe ti që je cop cop, je prapë më i fortë se Laerti. Fitoi Laerti kundra Gjestit edhe Eglit. Sepse modeli i Eglit nuk pëlqehet, po ta them. Po e pat këtë me vete, më këtë kingun me brek. Ja kam thënë, kingun e brekëve, e pat. Modeli i Eglit nuk pëlqehet jashtë. Po, s'a pëlqy kurrë. Dhe Lori pëlqehet më shumë. Le Lori, modeli Lori. Sa të përzi kur. Sa të përzi, mos e po përzi me Lori. Pas kam gabim pra. A e pat kingun me brek, kingi me brek. A ke krah të Eglit? A netën po gjumë fletën bashkë e çdo gjë, pse nuk votoi kush për të? E, jo, më nuk i shpëton krevati ato, ça lidhje Kundra ka? Laertit, kundra Laertit. Krevati u prish punë, bile, jo i shpëton. Çfarë vlere mundet me pas ky? Këtyre krevati u prish Po punë. veç më thuj më vlera zero, a është vlera zero këtë djalë? Se më dojnë të levotim unë. Për lojë, po. Kaq. Për lojë, jo, vlera zero jo, po për lojë. Për lojë, pra, për lojë, po them se kjo super djalë, djalë, djalë. Po Lojtarët unë i krahasoj. E, vajzë, mos i ngatërro gjëra se ti je super.